Zoti pa jazit i mirë mëgjes. Mirë mëgjes. Jeni përgaditur për zjedhjet? Si po i shikoni ato? Po, jemi në fazën e fundit të përgaditjeve dhe zjedhjet janë vetëm edhe 7 ditë afër, dhe më thome 21 qershor, dhe jemi të gatshëm për zjedhjet lokale, sepse në Buenos kemi edhe zjedhjet lokale, ndërsa në nivel shtetëror kemi edhe zgjedhjet parlamentare. Ka pasur në fakt disa shqetësime të ngritura më herët sa i përket qytetarëve shqiptar të regjistruar në regjistra, ata janë hequr, e drejta e tyre e votës, nuk e di çfarë problematike keni konstatuar deri tani. Po, Serbia ka sjellur një ligj në vitin 2011 përmes të cilit shqiptarëve po i pasivizohen adresat. Pra që nga vitit 2011 e këndej ka arritur që në komunën e Medvegjës t'i largoj rrëth 4.000 shqiptarë nga lista e registrit civil, ku si pasoj vitin e kaluar në zgjedhjet lokale, shqiptarët nga 11 asambleist ranë në numërin në 3 asambleist. Kjo pra po vazhdon edhe me komunën e Bujanocit, këtë vit sigurisht se du t'i kemi rrëth 2.000 votues më pak në komunën tonë, dhe sigurisht se kjo është një plan strategjik i Serbisë, për mes të cilit ata mundohen që të bëjnë spastrim etnik, sepse me legjë mund të jepin edhe të drejtë universale, por edhe mund të bëjt spastrim etnik. Serbia për neve është e njëta, vetëm se ka ndryshuar formën e spastrimit, jo më me tanke, polici dhe ushtri, por ka zgjedhur formën për mes ligjit. Në këto zgjedhje po shkoni me një bashkim që nuk ishte parë më herët, ndonë se jo të gjitha partit arritën të bëhen bashkë. Sa do të ndikoj kjo në rezultatin e zgjedhjeve të partive shqiptare dhe në pozitën e tyre të më vonshme? Po, në fakt për këtë duhet falenderuar shtetin shqiptar, sepse konkretisht ministrin e punëve jashtme zotin Cakaj, i cili këtë ditë edhe na vizitoi në Lugin, i cili është angazhuar gjithashtu që kjo listë të jetë unike, të dilet në zgjedhjet parlamentare me të gjitha partitë politike shqiptare bashkë, ku pretendojmë që të marrim dy e më tepër deputet në parlament, sepse deri tash vetëm në një mandat kanë qenë dy deputet. Ndërsa politika këtu është e ndarë dhe e përçarë, andaj është dashur të kyçet shteti shqiptar dhe të bëjë një listë të përbashkët. Kjo është pritur mirë nga qytetarët dhe shpresojmë që këtë herë të kemi më tepër përfaqësim në përjashtim të një partie politike e cila tradicionalisht nuk ka marrur pjesë në zgjedhjet parlamentare, edhe këtë herë është kundër kësaj. Mirë po, si duke të kalon elektoratin e tyre të lirë që të vendosin vetë. Kjo ka qenë mëse e nevojshme tash, sepse dihet se shqiptarët e Luginës Preshevës presin shumë nga marveshe përfundimtare mes Kosovës dhe Serbisë, andaj mendojmë se një përfaqësim më i madh në Parlamentin e Republikës Serbisë do të na ndihmojë që të kërkojmë më shumë të drejta dhe të jemi pjesë e tavolinës së bisedimeve dhe arritjes së marveshes përfundimtare. Pra, ju kërkoni që çështjet e Luginës së Preshevës të jenë pjesë e negociatave mes Kosovës dhe Serbisë. E keni biseduar këtë çështje me autoritetet në Kosovë ose me autoritetet shqiptare? E kemi diskutuar në çdo rast kur na është dhënë mundësia që të takojmë dhe të flasim. E kemi dëgjuar kohën e fundit se ka pasur deklarata të ndryshme për shkëmbime, për bashkangjitje të Luginës me Kosovën. E kështu me radhë dhe ne mendojmë se pa tjetër nëse flitet për ne duhet të jemi pjesë e bisedimeve. Për shembull, Serbët e Kosovës gjithmonë janë pjesë e tavolinave, ka një përfaqësues special të Serbisë për Kosovën, i cili është zotëri Gjuric, ndërsa ne shqiptarët nuk kemi të përfaqësuar në këtë temë. Dhe pasi kemi dyshimet tona për shkak se ka disa verzionet të cilet janë parë në për media, andaj ne kemi dyshime tona se kjo marveshje në fund nuk mund dhe të jetë 100% në favorin ton, andaj kërkojmë që të jemi pjesë e saj. Sepse shqiptarët këtu edhe historikisht dihet se janë për bashkangjitje me Kosovën, por ata nuk pranojnë asesi që një pjesë e Luginës Preshevës të bashkangjitet, ndërsa pjesa tjetër të mbetet me Serbinë. Zoti Pajaziti, faleminderit shumë dhe uroj shumë suksese në zgjedhje. Faleminderit, suksese dhe juve.